Pas intervistës së djeshme të kryeministrit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, zëvendës kryeministri bullgar Krasimir Karakaçanov tha se prej që ajo që ka deklaruar Zaev të jetë pjesë e deklaratës nënshkruar, me çka në mënyrë praktike konfirmohet ajo që Bullgaria e ka kërkuar për aneks në marrëveshje. Karakaçanov, duke komentuar qëndrimet e intervistës me ton ofendues, tha se Zaevi tani ka ardhur mendja. Për ndryshe, Zaev në intervist ka thënë se me Bullgarin kemi histori të përbashkët, ndërsa Karakaçanov thot se ajo është bullkare. Në po star bulgarski običaj, në li znajte, në Bulgarina vinegi e këllëm ujdova në druge den. Të taka i se s kolegat e Zaev. Dali mu verovam ili ne, nema nikakvo značenje. Предпочитам вече да не вярвам на декларации на интервюта, а да виждам какво се прави. Историята е обща, но трябва да уточним каква. Тя е обща, но е българската история. Edhe përngundër reagimeve flagrante në opinion me arsyetim për intervistën e Zaevit, doli ministri e mbrojtjes Radmila Shekerinska, e cila tha se ai vetëm ka dashur të hap dyer drejt Bullgarisë dhe se nuk duhet të jemi peng të historisë. Prashanje to ne dali ke ja čitame ili ke ja zaboravime istorijata. Treba da se pamti istorijata. Prašanjeto je dali deneska ke gi nosime odlukite isključivo bazirani na to što se slučuvalo pred 70 godini. Pasi Zaev në interviste cilsoj presidentin Pendarovski si politikan pa shumë përvoj u përgjit shefi i shtetit. Përvoja ime 20 vjeçare në politikën ndërkombëtare më mundëson që në mënyrë precize të marr fjalët dhe qëndrimet që i tregoj kur bisedoj me bashkëbiseduesit e mi bullgar. E pash intervistën dhe reagimet në opinionin publik, ku fatkeqësisht ekziston dilema nëse krerët shtetëror veprojnë bashkërisht në lidhje me këtë çështje. Por pas deklaratës së Zaevit se Bullgaria ka qenë çlirimtare e disa pjesëve të Shkupit, Kumanovës dhe Kriva Palankës, kryetari i Kumanovës Maksim Dimitrieski në profilin e tij në Facebook publikoi status në të cilin shkruan se nuk pajtohet me fjalët e kryeministrit në intervistë, duke thënë se ka fakte të shtrembëruara. Shkroi se gocë Delçev është Maqedonas, themelimi dhe shpirti i shtetësisë sonë. Maqedonia ishte okupuar dhe ndarë në luftën e dytë botërore nga Gjermania, Bullgaria dhe Italia fashiste. Kumanovën e çliruan brigadat e 17 dhe 18 maqedonase dhe Kumanova ka dhënë mbi 800 viktima partizan dhe dy fish më shumë viktima civile, shkroi Dimitrievski.